Gjimnazet ndahen më dysh, në bazë të shkencave natyrore dhe atyre shoqërore. Cila do të jetë zgjedhja? Këtë do të vendosin vetë nxënësit e shkollave të mesme. Ky riorganizim i ri i gjimnazeve do të vihet në jetë vetëm vitin e ardhshëm shkollor. Është ky projekti i fundit i dal nga Ministria e Arsimit e cila e ndan në dy drejtime arsimin e mesëm. Edhe mësuesit do të kualifikohen pasi deri tani ata kanë punuar me priri të ndryshme nxënësish. Një pikë tjetër kryesore e këtij profilizimi do të jetë futja e gjuhës shqipe në shkollat e mesme, e cila është lënë në hares që nga 8 vjeçarja. Nxënësit do të diferencohen në bazë të lëndëve me zgjedhjen e tyre, e cila do t'i japë dhe do të lehtësojë më shumë konkurimin për në shkollë të lartë.